Jo vetëm shkencore, por edhe politike dhe perspektive se Malit të Zi, duhet të pranojmë se kisha pravoslave ose kisha ortodokse serbe është shtylla kurizore e politike serbe në Balkan. Pra këtë duhet të kuptojmë një herë për gjithmonë. Kush se ka kuptuar deri më tani, është, ka probleme vetë vete. Ne si lidhje demokratike jemi prononcuar që më herët, që çdo marrëveshje e cila bëhet e specifikuar vetëm me kishën ortodokse serbe, është në dem të perspektives se Mali Zi në bashkimin evropian, e në veçanti është në demin e shqiptarëve në Malin e Zi. Për faktin se kisha ortodokse serbe, pretendim kryesor ka regjistrimin në pronësi të atyre kishat që nuk janë të sajat, por me kalimin e kohës në shekuj, do të i kanë frekuantuar se ne edhim kishat në Malin e Shasit, nuk janë pronë e kishës pravoslave serbe, por janë të shqiptarve autoktonat që datojnë që nga viti 1001, diku gjysh më herët se sa kanë arritur serbet në këto troje, dhe duhet ta kuptojmë se edhe mardhin e Nemanjës, ato kanë arsi pushtus, nuk kanë arsi qlirus. Pra, ato kanë pushtuar dhe vazhdojnë në format me përfide të pushtojnë teritoret e populatës autoktone në Malin e Zi.